Jeta në një mjedis të sigurt, në një hapësirë ku garantohet rendi publik, ku aktivitetet kriminale parandalohen, zbulohen, vetohen, është një drejtë që në vendin ton garantohet me ligj. Një strukturë gigante ngrihet për t'ju amundsuar këtë drejtë qytetarëve. Ajo është policia e shtetit. Por sigurisht ne jemi dëshmitar se kjo garanci jo vetëm nuk arrin me cilësitë e qytetarët, por shpesh ndodhe kundërta, ku krimi sinkronizohet me mbrojtësin ton, policinë. E sidomos për të adresuar këtë të fundit, policia shtetit shqiptar e futi veten në një proces reformimi e skanimi që nga 2018 e quajtur vetting, një proces që do të garantonte integritetin dhe profesionalizmin e këtij institucioni. Plot 5 vite më pas, mund të themi me siguri që ky ligj ka kaluar me sfidash dhe mangësish të shumta, duke dështuar të kthejë besimin tek qytetari. Sipas sondazheve, vetëm 23.6% e qytetarëve kanë besim tek policia e shtetit dhe vetëm 2.7% e tyre besojnë plotësisht. Ne kemi analizuar vettingun në policinë e shtetit dhe sot mund të themi me siguri se ai ka pasur mungesë të thellimit në vlerësimin të punonjësve. Një person ndaj cilit është pushuar procesi i vettingut nuk duhet ta shohim në lajme se i ka përmbas paku asnjë muaj më vonë. Mungesa e transparencës procedurale, kemi vetëm 3 vendime të publikuara, edhe pse janë bërë 40 konfirmime në detyrë dhe 6 dorëheqje, ka një komisjon mision krejt tjetër vlerësimi. Ligji i vlerësimit kalimtar të policisë nuk shprehet as pak për lejimin apo mos lejimin e transferimeve nga drejtori policie në drejtori administrate. Një shtek ku dhe 2 nga 3 personat me vendim publik në agjensinë e mbikëqyrjes policore kanë gjetur si rrugtarje. Ky boshllok është fatal për një gjykim të drejtë ndaj policisë dhe një gjykim të denjë për qytetarin. Duhet jemi të vetëdijshëm se pa ndryshime dhe pa përmirësime, do vazhdojmë të vuajmë nga mungesa e integritetit, transparencës dhe besimit të qytetarëve në policinë shqiptare. Është koha për të vepruar dhe për të garantuar se ky proces do të jetë efektiv dhe do të përmbushë synimin që ka pasur që në fillim.